të flesh pa jastëk është më e shëndetshme? Jastëkët e parë datojnë që nga Mesopotamia antike. Më parë kanë qenë prej guri dhe vetëm njerëzit e pasur mund t'i përballonin t'i kishin. Ndryshe nga jastëkët e lashë prej guri, ato që ne përdorim sot janë më të butë dhe me gëzof, dhe shumë njerëz nuk mund të flenë pa përqafuar një jastëk të madh komoll. Mirë po, gjumi me jastëk mund të mos jetë mënyra e duhur për të pushuar pasi mund të ndikojë në trup dhe në gjendjen shpirtërore. E kuptojmë se mund të jetë e vështirë të ndaheni nga jastëku juaj i preferuar, por gjumi patë ka shumë përfitime shëndetësore dhe më poshtë mund të lexoni disa prej tyre. Shumë jastëk mund të çojnë në një pozicion të panatyrshëm të gjumit dhe mbështetja që ata ofrojnë nuk zgjat shumë. Megjithatë, vetë jastëku nuk do të shkaktojë dëmtimin e shpinës, por mund të përkeqësojë simptomat themelore. Kur flini pa jastëk, shtylla kurrizore mund të pushojë dhe trupi juaj është në pozicionin e tij natyror. Ju ndihmon me dhimbjet e qafës. Shumica e jastëkëve nuk mund t'ju ndihmojnë të flini në pozicionin e duhur, madje mund të përkeqësojnë qëndrimet e gjumit. Përkulja e qafës në çfarëdo mënyre për një kohë të gjatë do t'ju bëjë të ndiheni jo rehat dhe jastëkët shumë të fortë ose shumë të butë mund të çojnë në dhimbje qafe. Nëse zgjoheni me dhimbje koke në mëngjes, mund të jetë faji i jastëkut tuaj. Jastëkët që janë shumë të lartë bëjnë që koka dhe qafa juaj të rrumbullakosen përpara dhe ato shtojnë më shumë tension në muskujt e qafës. Kjo mund t'ju jap një dhimbje koke, pasi të jeni ngritur nga shtrati. Nëse jastëku ju bën të mos ndiheni rehat gjatë natës, mund të përfundoni duke mos fjetur fare. Sa më shumë shqetësime të gjumit të keni, aq më pak kohë trupi juaj ka për shumë funksione të rëndësishme që ndodhin gjatë gjumit. Largimi i vazhdueshëm i gjumit mund të ndikojë në disponimin tuaj dhe aftësitë të menduarit, dhe do të bëjë që trupi juaj të lëshojë më shumë hormone të stresit gjatë ditës. Parandalon puçrat në fytyrë. Lëkura juaj do t'ju falenderoj për heqjen qafe të jastëkut tuaj. Fytyra juaj normalisht shtypet në jastëk për pjesën më të madhe të kohës gjatë natës. Ju ndoshta nuk e lani jastëkun tuaj çdo ditë dhe ai mbledh pa pastërti, vaj dhe pluhur shtëpiak mbi të. E gjithë kjo mund të çojë në puçra, inflamacion dhe rrudha të parakohshme. Mund t'i bëj mirë flokëve tuaja. Nëse po zgjoheni në mëngjes me flokë të thatë dhe të ngatëruar, mund të dëshironi të hiqni dorë nga jastëku për hir të flokëve. Kur lëvizni gjatë natës, flokët fërkohen me jastëkun tuaj, duke bërë që ato të prishen. Jastëkët gjithashtu mund të thithin vajrat nga flokët tuaj, duke i lënë të thatë dhe të brishtë.